e pra miq të pas mëngjesit, vazhdoni dhe më tutje të shoqëroheni me ne. Do të fokusohemi tani tek rubrika e radhës dhe rubrika më kulminante, është kjo rubrika me të ftuarin. Dhe tema që do të diskutojmë sot është një temë mjaft e bukur dhe shpresoj të ngjallë interes tek të gjithë ju, domethënë të gjithë ju që jeni para ekraneve, shpresoj që të merrni atë porosin apo mesazhin që do e marrim edhe ne gjithashtu nga biseda që do e zhvillojmë sot në studio. Është privilegj dhe kënaqësi që të kemi së dyti herë në emisionin e pasmëngjesit mendimtarin Elir dhe njëkohësisht domethënë referentin e pavarur. Privilegj prezantoj përpara jush zotin Çeki Husseini. Përshëndetje, mirëserdhë. Faleminderit, mirë se u gjeta. Në fakt, sot do të diskutojmë pak më tepër në lidhje me seminarin, pse ti në fakt e meriton në suksesin. Çfarë në fakt ngërthen në vete ky seminar? Së pari, duhet ju faleminderoj për ftesën dhe me të vërtet vime kënaqësi këtu. Më pëlqen puna juaj transparente dhe shumë konstruktive, ka një rezonant shumë pozitive në të bashkëdhetarët e mi këtu, pasi që unë jam mërgjimtar. Dhe këtë desha që në fillim të theksoj. Shif, suksesi është pjesë e secilës jetë. Mirë po, fatkeqësisht anashkalohet ajo. Një dhe di, suksesi është shumë fytyrësh, shumë dimensional, dhe na kemi menduar që të ofrojmë një koncept i cili i përfshin të gjitha këta dimensione dhe të gjitha këta sfera të jetës, që secili pjesëmarrës, respektivisht secili që dëshiron të jetë pjesëmarrës, mund të gjejë veten atij dhe të ballafaqohet, konfrontohet dhe pastaj të përfitojë nga disa koncepte, nga disa mekanizma që na do të sqarojmë në mënyrën më pragmatike, që ata pastaj ti fusën në praktik dhe të bëjnë më të mirën nga vetja e tyre. Motivi i gjithë kësaj është se nuk është mirë të kesh mundësi të mësojsh diçka dhe mos e shfrytëzosh atë potencial. Këtë dim të gjithë. Por po ashtu nuk është mirë të dish diçka dhe të jesh plotësisht i bindur se atë dituri që posedon në vete është një thesar i cili është i dobishëm për secilin që ka vetëm sopaku, vetëm vullnet të ndëgjoj dhe të merret pak a shumë me këtë, edhe kjo është e mëkat. Edhe njëra, edhe tjetra është e mëkat. Duke u bazuar në këtë, lind një energji plotësuese e palodhshme që në të ardhmen, pasi që ne kemi vazhduar, por këtë do të vazhdojmë edhe më të gjë, që ti përkushtohemi këti koncepti, ti përkushtohemi kësaj energjie e cila është e dobishme për secilin, dhe ta shpërndajmë në opinion, ta shpërndajmë në popull, ta shpërndajmë të rinia, ta shpërndajmë të seniorët, ta shpërndajmë të gjithë njerëzit të cilët merren me funksione shoqërore, ta shpërndajmë të njerëzit të cilët merren me ligjërata, të cilët merren me çështjet fetare, të cilët merren me çështje arsimore, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Pikërisht, kjo është një nga qëllimet fundamental për seminarin e radhës, të cilin do ta mbajmë më 17 shtator në Prishtinë. Po, ndërkaq biseduam edhe para emisionit. Domethënë qëllimi apo synimi juaj si organizator nuk është vetëm të marrin pjesë kandidatët për shembull në një seminar dhe ato mësimet që i kanë marrë ti shfrytëzojnë domethënë sot ose nesër dhe më pastaj ti harrojnë. Në qëllimi është që mësimet të cilat do i marrin ti shfrytëzojnë edhe në të ardhmen, ashtu? Energjitë pozitive ti shfrytëzojnë edhe në të ardhmen. Sigurisht. Seminari i radhës e të kalon dimensionin e vetëm energjisë pozitive. Atë kemi të përvetësuar mirë. Edhe të gjithë ata që kanë vizituar seminaret në klubin Empower, edhe seminarin bashkë që e kemi mbajtur vitin e kaluar me zonjën Mimoda Thaçi, themeluesin e klubit Empower, ka treguar efekte të jashtëzakonshme se ajo energji pozitive që është shpërndaj në ata seminare, ajo është edhe kuptuar dhe absorbuar nga ata të cilët patën fat të vizitojnë këta seminare. Mirë po këtë rath nga kalojmë në një dimension tjetër. Pasi që, nuk mjafton vetëm energjia pozitive, nuk mjafton vetëm
të menduarit pozitiv, të i cili nuk ka asgjë të keqe. Mirë po, në këtë seminar na do të afrojmë mjete, vegla pune në nivelin mendor, nivelin shpirtëror, të cilët mandej nga ki bazament i energjisë pozitive të nxjerrin edhe fryte praktike në jetë. Jo vetëm më ngel më atë se unë mendoj pozitiv edhe çka tani. Po, mendimi pozitiv është tokë pjellore. Po në ato tokë pjellore duhet mbjellur farën. Kurse na në këtë seminar dhe të tregojmë pikërisht, analog me ligjet natyrore, se si mbjellet fara në tokën pjellore dhe nga jo farë do të bindë pikërisht aj frut të cilin na e presim. Dhe kjo gjë është e mundshme, këtë neve në tregojnë në natyrë me lloj-lloj shembush. E gjithë shka funksionon në natyrë, edhe neve në duket normale, edhe është normale, e njëta gjë funksionon edhe në dimenzionin mental, në dimenzionin mendor. Mirë po vetëm duhet ditur disa ligje, edhe ato ligje zbatuar në praktik, edhe u kri puna. Nuk ka asnjë kompleksitet, asnjë lloj vështirësie cila është e pamundshme për dikënd. Çështja qëndron pasi që edhe para disa kohëve disa më kanë pyetur, po çfarë do duhet unë mandej të bëj? A on kjo një devijim apo një kthes shumë e madhe nga jeta e deritanishme imja? Duhet unë gjithçka të ndroje, të bëje, të kthej? Jo. Përgjigja është jo. Çështja fundamentale qëndron vetëm te një kthes e vogël. Dhe këtë që them jam plotësisht i bindur në atë, është gjë e cila ka funksionuar te unë, është gjë e cila ka funksionuar te Mimoza, është gjë e cila ka funksionuar te shumë njerëz, të cilët tani më janë të suksesshëm, gjinden në majat e suksesit, por edhe të shumë njerëz të cilët i kanë vizituar kurset tona në Empower, edhe tani janë duke ja pa hajrin. Kjo është vetëm një kthesë e vogël me një fuqi të madhe, të pastajshme. E para gjë e cila unë ju preferoj dhe ju urdhëroj njerëzve dhe pjesëmarrësve është që mos e kuptojnë jetën se jeta është sprovë, që mos e kuptojnë se jeta është vuajtje, që mos e kuptojnë dhe mos merren me atë se jeta është e test, ashtu siç na thuan disa të ditur, të mençur, se kjo jetë qenë ka një test i madh, kjo jetë qenë ka një sprovë, kjo jetë qenë ka vuajtje. Nuk ka test. Nuk dua unë të jetoj një jetë duke ëndruar gjithmonë se a do të jap testin ajo. Unë e di çka është test, përfundimi i këtij testi, vdekja. Po unë nuk dua të merrem me atë. Do të thonë, kthesa e parë është ajo që ta ndërpresëm një herë së menduari se kjo jetë është test, sprov, vuajtje. Pas kësaj më njëherë vjen ajo që fokusin ta drejtojmë ka vetja dhe të ta kuptojmë një herë për gjithmonë. Ta kuptojmë pa mos i ditur detajlet, ta kuptojmë se ne jemi qenje e veçantë. Se cili njeri, se cila krijes i ka di gjëra të përbashkëta. E para është, nuk ka krijes e cila nuk përpiqet për diçka. Pik. Edhe e dita. Nuk ka krijes e cila nuk është e veçantë në vete. Perëndia, Zoti, ka kry një punë fenomenale. Asgjë nuk ka bërë të njëjtë. Dhe pikërisht, këta di komponente janë të cilët na duhet të ju ofrojmë, dhe do të ju ofrojmë pjesëmarrësve, edhe më gjërë, mandaj ato le t'ju tregojnë edhe qerve, nëse këta di parametra kuptohen, çlirohet një energji magjike. Ka një fazë ku nisë të mendohet, mandaj, oh, pse se kom ditë këtë më para, ashtu më thuan disa të cilët ka nisë të lëviz forca e transformimit. Na jemi qenje transformuese, po na vete kemi blokuar transformimin tonë. Kemi ngelur diku. Edhe ne kthehemi prapa, edhe në atë blokat, në atë nye, ku kanë ngelur disa më parë, na vetëm t'ju atë shlirojmë nyen dhe t'i marëm me vete. Nuk është e qëllimi ne të tregojmë se na dim shumë, nuk o qëllimi na të regojmë se
pa tjetër juve do të mësojmë diçka që ju nuk e keni ditur. Jo, qëllimi kryesor është që ata të cilët do të konsumojnë këtë loj ligjerate, do të konsumojnë këta loj ushtrimesh, do të konsumojnë këta loj diturish, ato të nisin vetë të punojnë. Nuk dëshirojmë të mësojmë, po dëshirojmë që vetëm ato të gjejnë vetën. Dhe ato do të gjejnë vetën ashtu si që kom gjithë. Unë e vetën, si që ka gjithë mimoza vetën, si që kanë gjithë edhe mira e mira njërës tjerë vetën dhe jetojnë në harmoni të plot dhe knaqen me jetën, pa mos u friguar se jeta qenë ka test, sprov, vuajtje, po unë jam si kretë tjerët, normalë është që këshu janë kushtet, na mendojmë kretësisht ndryshe se nuk është pikërisht që këshu që si që ceka. Zotë Juseni, për shembull, nëse nuk është jeta sprov, si që theksuat, nëse nuk është test, çfarë në fakt është? Jeta është mrekulli. Jeta është dhurat. Për të kuptuar këtë dhurat, duhet bërë vetëm një gjë. Duhet fokusin drejtuar ka vetja. Si drejtohet fokusi ka vetja? Hapi i parë është qetësia. Na nuk kemi mësuar të rrim të qetë. Gjithë shka dim, gjithë shka mundohemi, edhe atë trendi si që në ka imponu, se duhet të jemi të shpejt këtu, të shpejt atje, duhet konsumuar këtë sa më shpejt, më të mirën, më të rejen, më të shpejtën, më të madhen, modelin më të ri, duhet me qenë konkurent me ate, duhet me mund këtë, duhet me mund ate, tajnë edhe terma luftarak, terma ushtarak, me luftu konkurencen, me qenë maj mirë se aj, me mposht ate, me i robru tregjet, me bo këtë, me bo atë. Këta jenë të gjitha gjërat të cilët e mbështjelin gjenezën tonë të vërtet, të cilët e mbështjelin të thesarin, atë që thashun më parë dhuratën. Kur futemi në qetësi dhe nisim të vëzhgojmë në vete, pa munduar të kontrollojmë diçka, vetë të mësohemi mrenda ditës, apo mrenda javës, them disa herë, nga disa minuta, ose nga gjysë ore, vetëm me qëndru qetë. Vetëm me qëndru qetë. Të gjitha shkencat neve në thuan se ekziston mikrokosmosi dhe makrokosmosi, bota e mrendshme dhe bota e jashtë. Edhe flasëm për një lloj harmonie. Mirë po, na mundohemi gjejmë harmoninë në botën e jashme, duke korur suksese, duke munduar, the më mirë, korim suksese në arsim, në biznes, në jetën private, në jetën familjare, në jetën shoqërore, në sport, e këshu më radhe, e këshu më radhe. Mi po për këtë mikrokosmosin, nuk po kujdesemi gati hiqë. Edhe këshu më ndaj dikur kryohet një disharmoni, një disbalans, edhe vjen ashtu si që më ka ndodhër edhe mua, po i ka ndodhër edhe mimozës, vim në një pikë ku themi, shival, unë i kam të gjitha, gjithë shka, nuk më mungon asë gjë, mirë po ndjej një shprasti, nuk mund të qetësohem, për arsye se mikrokosmosi është disbalansuar, ka dalur nga harmonia, ati ka ndodhër shprastira, të gjithë energjinë e kemi fokusuar jashtë, burimin e kemi lënë të shprazur. Veprojmë atë shumë në periferi, atë shumë merëmi me periferin, me gjitha ta në thojza them mrekullit e periferis të cilët në shumë të në rasteve të regohen edhe kjo është e sakt, se janë jo afat gjate, jo jetë gjata, kurse burimi qendra bile është haruar. Këta janë disa hapa, disa mënira se si në e kuptojmë atë pjeqen që bëhet më parë, se jeta është mrekulli dhe nuk është vuajtje, nuk është test. Se kur themi kështu, ne themi këtë pavedije, edhe pa logikë. Po të ishte test jeta, kush ka sikletë të nësjellje neve në këtë botë dhe të në nështrojë një testi edhe më në fund të në dënoj me vdekje? Për mund kjo nuk ka kuptim. Qëfar testi? A thua valë, Zoti ka siklet me bo teste me neve? Jo, nuk ka. Aj, u këput të thonë për libra të shejtë se cila krijese imja është mrekulli në vete. Edhe nuk duhet patur frikë,
neve në kam fut frigën palc, duhet më u frigu për Zotit, duhet më u frigu për kësaj, duhet më u frigu për kësaj, duhet më u frigu për gjinafeve, duke thonë se një jetë ti vetëm nuk e mundshme ta jetosh një jetë pa bua mëkat. Të gjitha këto, edhe pse në një çfarë konteksti është sa do këdo e sakt, ka disa saktësi përveç asaj se duhet friguar Zotit. Nuk duhet Zotit friguar, Zotin duhet dashtur. Zotin është dashuria. Edhe Zotin nuk i do njerëzit e friksuar. Zotin i do njerëzit e devotshëm. Zotin i do njerëzit, pikërisht ata, janë më të afert me ate, të cilët e duan vetën. Po kjo është bile dhe kusht. Kras kësaj duhet të cek edhe një shembul ku një nëzënës i drejtojt një fetari të devotshëm edhe thot, qka duhet unë të bëj para? A duhet unë të dua Zotin, është e nevojshme që unë të dua Zotin para, që më ndaj të kem derën që jelë të aj, apo qëfar punës duhet me kry? Thot shif, nëse ti nuk e donë vetën para, ti nuk e që ka kërkon kë Zotin. Zotin nuk e donë një njëri i cili nuk e donë vetën. Se të dua vetën, dhe thot të dua Zotin. Nga gjitha këta sqarime që i bëra, nga gjitha këta lind, energjia për të kuptuar se jeta është mrekulli, jeta është dhurat, dhurat e përkoshme, edhe bëre më të mirë nga kjo dhurat që mundesh. Na ndimojmë këtë aspekt. Kur jemi të çështja e seminareve, cilat janë disa nga temat, do të Husejni, që do të i përmendim, do më thënë tani, që do të i shqelon ju në seminarin e ardhshëm? Një temë të cilën unë shumë i pëlqej është kush je ti. Unë e thamë këtë edhe ndonjërë në formë metaforike. Po unë e jam ki... Të që të regoj një shembul, para disa ditve. Takova një shokun tim i cili kishte kry studimet në shkencat natyrore. Tha, sheki pjetëm të qka se ndjem shumë mirë i pregatitur, i freskët. Ndjem i afë për tregun, ku të mëshojsh unë jam dinamitë. Dhe shpo, sa ko ke? Dhe kam gjysore ko. Dhe shpo të bëni pjeqe. Tha, edhe qka veç jo nga letërsia. Se në letërsi nuk... Sam pak i dobet. Se du, nuk më shkon. Dhe shmir. Urdhra. Dhe shpo, kush je ti? O, dhe po unë një mikë si psiloni, gjali, haqia, si shë... Jo. Ti kush je? Dhe më shqyë edhe njerë këshu. Dhe mirë, tha... A i garje të buë me mu, ti më njefë. Dhe shjo nuk njofën. Dhe shjo, a i njefë ti vetën. Dhe po, unë jam, jo. Qëka duhet të thomë? Ki shoku im më njëherë ngelli lakuriqë. Nga aj u gjvesh rana të shtresat të cilët e kishin bështjelur. Shtresa e pa ra njëherë emri. Mandaj e theksoj edhe aj, tha emri nuk se kom vu vetës unë emrin. Mu më kam vus, më ka pjetë askush për emri. Ra emri. Ra përkatsia komtare. Ra përkatsia fetare. Ra tradita. Ra preardhja historike. U gjvesh nga këtë gjitha shtresat edhe ngeli gjeneza e pastërt. Ashtu si që ka lindu në fillim. Ashtu si që ka ardhur dhurata e pastërt në këtë botë. U gjvesh total. Ashtu tani folë. Tha këtë pjeqës më ka bua mua s'kush. Unë si e marrë me vetën. Qëka e marrë me periferin, qendra kishtë ngellur e shprazat. Pikërish këta njerës, më ndaj kur zhvillohen dhe korin sukses në këtë botën materiale, a dini qëka i pret ato dikur, kur ju rritet nga rkesa më punë. Ata i prek djegja në vetë vete. Burn out, një fjalë modern është. Ata nuk përjashtohet se një ditë dhe të bjen edhe në depresion. Gjënë të cilën më ndaj dhe e konstatova, po une nga dhe një herë e marë nga një heleks. Nuk e di që qëfar janë të heleksat, më ndaj më të reguje se janë për qëtësim. Qëtësim, po. Në kjo është një ndër temat. Temat të tjera cilë do i shqeloni, një ndër to është ka të bëjmë e frikën më duket. Ti e mëj matë se frika, di qka e tjilë. Besoj, kjo është më te për në interes për masën. Mu më pëlqen kjo fjalia shumë friga, se friga ka një funksion. Friga është një lloj retrovizori. Friga është poshtë informat. Friga është një konflikt i mrençëm. Friga është adrenalin. Të gjitha këto neve nuk në duhen.
neve nuk na duhet, nuk na nevojitet friga. Friga neve na ka mbjellur. Edhe friga është prodhim i mendjes. Friga është prodhim racional. Edhe thamë është retrospektiv. Me thamë, nga ndodhit, nga përjetimet në të kaluarën, janë kriju edhe përvoja, përvoja të cilat janë mbjellur mirë në qenjen tonë, janë kalitur edhe me ngjenja, me imazhet të cilat na i bartim, më skeqi edhe nëse janë futur ato, nëse janë paluar në ndijen tonë, edhe mandej, sa po bëhet fjalë, mandej për një projekt, për një temë, apo për çka do që tjetë, një sfidë e re në jetë, ajo lajmërohet. Mu më pëlqen një fjalë, thamë, friga ekziston në këtë botë vetëm për arsye që të tregojë se ti je më i madh se ajo. Nuk ka funksion i frigës të na mposhë neve. Friga është vetëm prodhimi i mendjes. Edhe kjo gjë vërehet shumë bukur nëse na i lejojmë vetes që të qetësohemi. E gjejmë një vend të qetë, edhe mjafton, nuk nevojiten teknika të veçanta, mjafton vetëm të jetë qetë dhe na të mbyllim sytë. Edhe në fillim themi, ajë shofë se çka ndodh në vetën time. Vetëm të vëzhgoj në mbrendin e vetës time. A disa interesant është ajo që ndodhë, ti haron se ekziston friga. Po, ta qetësosh menden. Mendjan se një fëmijë i vogël, të shiron të intervenojt e realiteti, intervenon të iluzionet, të rehen, të mashtron, ka lolloj mekanizmash. Oshtë aktive. Mendjan në nevitet neve. Nuk evitohet roli i mendjes, ajo dhe tishtë absurd, unë nuk e them atë. Unë e thëmë vetëm disiplinimi i saj, njohja e ligjeve të saj e se si funksionon ajo, qetësimi i saj, kur mendja qetësohet, unë ju garantoj, provonja, nuk ka frikë, nuk është friga ati. Nga kjo del pastër konstatimi se friga është prodhim i trurit, prodhim i mendjes. Përveç kësaj, do të ja pak ndalem tek përvoja tuaja në Indi. Dim që keni qenë, do më thënë, një udhëtim në shtetin Indis. Cilët janë përvoja që keni hasur atje? Për mua ishtë një shansi madhë, një mundësie madhe, të shkojnë Indi. Edhe pse ishtë një procedurë gjatë deri sa mora vizën nga ambasada Indis në Zvicër, edhe më ndaj u realizua andra ime të jemë pjestar në një qendër ndërkomtare të meditimit dhe transformimit në pune, qendra ndërkomtare Osho, ku pikërisht zbatohen teknikat të meditimit, disa llojet meditimeve janë, edhe shumë kujdesi kushtohet transformimit personal. Shumë mirë kam kaluar në Indi dhe atje pikërisht kuptova një gjë që tani më përcjell vazhdimisht se meditimi është shkrirje e dal nga dalshme në dashuri. Njëri u i cili mediton, qlirohet nga shumë ndjenja destruktive për të cilat pa meditim nuk ka se qka ju bon, ata i ka me vete. Zilin, gjelozin, ignorancën, e kështu me radhë. Mi po gjatë meditimit ti fillon si qenje njërzore të transformohesh. Dal nga dal, shkall, shkall të kalosh në dashuri. Dhe ati ku ka dashuri, ati ka dritë. Ska vend për errësirën. Ky është një nga ata transformimet e mbrendshme që them unë pa hezitim se e ndjej atë, pasi që edhe tash kur meditoj, meditimi nuk është një proces i cili zgjat një muaj, siç ishte rasti tani në Indi, por meditimi është stili i jetesës. Meditimi neve na nevojitet, meditimi ne kërkon edhe feja jonë. Feja është diku në librin tonë hinor, thuhet se drita e meditimit është drita e fejes. Drita e meditimit është drita e Zotit. Këtë fetarët e dinë shumë më mirë se unë. Unë i di ata gjërat që mbojnë mirë mu, edhe që funksionojnë. Kjo është njëra nga ata dukurit e cila më përmbushi dhe ndikon si energji që unë edhe më të qetë të transformohem. Natërish gjatë meditimit atje në Indi e kuptova, ishtë meditim intenziv, 6-7 orë në ditë, se sa më tepër të qetësohesh,
sa më tepër ta qetësosh mendjen, ti kupton edhe diçka tjetër shumë interesante. Po duhet kaluar kët kufi. Ti kupton se në qetësia nuk është e pazhurmshme. Qetësia nuk është e qetë. Edhe qetësia ka përgjegje të përgatitura për ti. Po për një person tjetër, për një qenje tjetër, jo ajo e cila është programu me vite të tëra. Jo për atë. Qetësia ka përgjegje të drejtë për drejta për esencën tënde në brendi. Pa këtë, asnjëherë nuk mund të arrish ajo esencë. Mund të jetosh një jetë. Të gjithë na e bëjmë atë. Por jeta mund të jetohet horizontalisht dhe jeta mund të jetohet vertikalisht. Për atë, dikush i pyeti para të kohë, tha, a mundet se cilit meditoje? Në baza saj që reflekton të personi, thash, jo. E tha, ti se din, unë më kanë thonë se mundën se cili. Thash, unë thomë se jo. Një njëri i cili nuk e donë vetën, a i s'ka nevojt që anisje me meditim. Sa i vetëm do lodhet. Qërsoa njëra, a e donë vetën. A ka do me thonje veqa jute për ty diqka. Apo vetëm ato që janë periferi, ajo që ndodhë shoqëri, që ndodhë mediume, që ndodhë gjithë kundi, po jo në vetën tonë. Nëse nuk e donë vetën, mos janis me meditim. Ashtë pa. Zotë Huseni, për pare se që falenderojmë për ftesën, do të e pak të flesnim edhe në lidhje me klubin I Am Power edhe me bashkëpunimin tuaj që keni me të sukseshme në Mimoza Thaci. Klubi I Am Power është një dhurat për këtë shoqëri këtu. E kam cekur edhe disa herë edhe duhet të ritheksoj shpesh të përsëris me dëshirë, se shoqëria jo nuk ka pas një klub të tilë, deri tani, edhe faleminderimi më i madh i takon ideja së Mimozës që ta formoj një klub të tilë, një mekanizm që të ndimoj shoqërisë, veçanërisht në këta raste ku shumë gjëra po dezekuilibrohen. Edhe bashkëpunimi është shumë i ngushtë, edhe unë në çdo kohë, shoqja Mimoza e din po ashtu se jam i gatshëm çdo kohë që të investoj energjinë time në klubin I Am Power, jo vetëm nga jo se unë e kam dëshirë, por edhe nga jo se antarët të cilët janë në klubin I Am Power, janë të gatshëm, janë të aftë që të absorbojnë një uri konstruktive, janë të aftë të absorbojnë të shëndoshën. Edhe ato aqë bukur janë trajnuar me Mimozën brenda këtire disa viteve, është mrekullit kesh kontakt me ata. Është mrekullit jesh në mesin e tyre se qëfar rezonance kriohet, qëfar energjie transmitojnë ata. Edhe qëfar nivellit bisedave të zhvillohen. Janë biseda që nuk lodhin as njëherë. Dhe kjo është një nga arsijet që në vazhdimësi dëshiroj dhe do të bëj atë që kontribuoj në klubin I Am Power dhe shpresoj që ai të zgjerohet edhe tendencat janë të tila, edhe më tepër, pasi që nuk o interesi I Am Power që ai të zgjerohet. Mimoza nuk ka nevoj për të bërë një gjënë të tila, por nevoj ka shuqëria, nevoj ka koha, gjërat të tila duan, se ne, që e cekën në filim, na mundohemi gjithë shka të arim periferi, por e kemi arruar vetën, e kemi arruar burimin, edhe une e ritheksoj edhe njerë, nëse një burim nuk është i fort, letë haroj se do të kryoj valë të mdhaja, dhe t'jenë valë të zbeta. Vetëm burimi i fort është i fuqishëm. Edhe këtë punë pikërisht e bon klubi I Am Power, transformim individual nga mbrenda, i cili mandaj natërisht dhe qoj edhe të transformimi shoqëror. Ne mund të flasëm për institucione, për organizata, për koncepte, e ka bërë filoni, e ka bërë faloni. Unë ju thëmë diqka, dikush ndoshta, edhe nuk do t'i pëlqej kjo, mund të definu edhe si një kategori pesimizm, për unë thomë, nëse nuk ndryshon individin nga mbrenda, nuk ka ndryshim shoqëror. Mund të kjetë edhe 1000 parti tjera politike, mund të kjetë edhe 10000 gjamia tjera, mund të kjetë edhe sinagoga, mund të kjetë edhe kisha, mund të kjetë edhe loj tempuj për qka mos, nëse nuk ndodhen ndryshimin nga mbrenda, nuk do të ndryshoj shëqëria, ne do të balafaqohemi edhe 1500 vitet e ashme me të njëjtat probleme. E klubi I Am Power këtë e ka vërej që moti edhe është duke korër sukseset hatashme.
Zoti Husseini, ne udhëtojmë dhe shumë suksese në të ardhmen. Ju falenderojmë shumë që ndatë nga koha juaj për të qenë pjesë e këtij emisioni dhe shpresojmë në bashkëpunimet e ardhshme. Me gjithë dëshirë, do të angazhohemi dhe kemi vullnet dhe kemi energji që të investojmë në këtë kontekst, pasi që është i nevojshëm, është fatkeqësisht një shprastir për momentin e cila duhet mbushur me energji konstruktive. Na nuk dëshirojmë vetëm që cilim dituri të reja, cilim një uri të reja, cilim menquri të reja. Jo, nuk është ai qëllimi primar. Qëllimi primar është e po ashtu që shumica e njerëzve t'i harojnë disa gjëra. T'i harojnë disa teprica të kota, t'i hudhin nga koka disa mbeturinat vjetra, të qlirohen nga ato, që t'ju bojnë vend gjërave të reja, që t'i bojnë vend energjis reja për t'u transformuar. Jo vetëm edhe një, si temu, një stërngarkim edhe me një uri të reja. Nuk dëshirojmë t'a stërngarkojmë as kënd, por për kundrazi, në shumë të në rasteve ndodhen e kundërta, ku thuan njerëzit, e kjo mjafte që këtë së shdesh të praktikoj, kjo nuk më ka vyjë kur gjanë, kjo së më është nevojit për as gjanë. Vetëm një këthe se vogën nevojitet. Ndo është të ndë njerë nevojitet, vetëm një gjanë të arojshë, të është kjo, prej tani kjo nuk është më pjesë jetësime, edhe mandej gjithë shka ndryshon. Me kaje tjetër. Me një kaje tjetër. Falënderit edhe njerë shumë. Më ndërë qofshi. Pra të ndëruar ka qenë kjo rubrika me të ftuarin, ndërka që vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me na.